si do të kundërpërgjigjet nëse do të kundërpërgjigjet Izraeli me ato çfarë ka thënë ministri i luftës është por mund të shkohet le të themi si opsion drejt një zgjidhje diplomatike. Ka gjasa që të ketë një zgjidhje diplomatike midis Izraelit dhe Iranit? Në radh parë mendoj se në mënyrë do mund të konfigurohet kjo zgjidhje. Konflikti është shumë i madh sa një zgjidhje diplomatike në këtë rast, sepse është një konflikt tash midis një hegemoni nga një anë dhe Izraeli sa do i fuqishëm të është, nuk mendoj që është ka për qëllim të bëjë hegemon lindje mes. Si as nuk ka qëllim për ta bërë. Dhe në këtë kuptim mund të ketë atë idenë mbietesës. Pra nuk është ideja që të bëhet hegemon, ka idenë thjesht të mbietojnë duke bërë sa më i fortë në këtë kuptim. Nuk do të pushtojnë, njëri do thjesht mos ta pushtojnë. Për të mbietuar, ka pushtuar. Po, kjo do të po mundohen ta thjeshtoj këtë që thotë Ledioni. Ideja është thellë, personalisht nuk mendoj që Izraeli do përgjigjet në këtë rast, duket se vërtet e kanë fituar këtë raund dhe me operacionin që kanë bërë në vitet e fundit, thash që objektivi kryesor është ndalimi i bombës bërthamore. Herën e fundit paktën që kanë parë mediat izraelite, ata mendojnë që Irani sot është ende disa vite larg bombës bërthamore, për shkak të asaj që Izraeli ka bërë duke ngadalësuar programin e tyre. Deri më sot, strategjia e Izraelit që ka bërë pak në 10 vite të fundit, duke goditur Iranin, jashtë Iranin, ka qenë e suksesshme. Pra Irani nuk ka reaguar në asnjë mënyrë. Dhe unë mendoj që Izraeli drejt për drejt ndoshta nuk do reagoj asë radhe, por do të vazhdoj sulmet. Me shumë mundësi brenda pak disa muajsh mund të kemi një nivel shumë i lartë iranian diku në Siri ose në Liban që do goditet përsëri. Dhe kjo është mënyra si ata mund ta fitojnë le të themi këtë luftë në distancë me Iranin, sepse nuk ka legjitimitet.